You leave, she go back in the monitor. At scree. Julien, po. Në monitor është Armanda. Zemra ime, dashuria jote e madhe, sepse sot është Shën Valentini. Sido qoft, Armanda nuk ndodhet në shtëpi, ndodhet në një ambient tjetër, dhe thjesht donim të bënim një kartolinë për së gjalli, që ti të kesh mundësinë të ti thuash diçka për Shën Valentin sonte. A më dëgjon? Patjetër. Armanda, mirëmbrëma. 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 E dëgjon Julin apo jo? Jo, nuk e dëgjoj. Patjetër, si mundë mos ta dëgjoj. Ashtu. Se flasa, ëh? Dëgjon, nuk e dëgjoj, nuk e dëgjoj. E dëgjon tani? Jo. Fol gru, fol zemra ime, fol. Ha, tash po. O Juli, se bëj shaka, shko tako e ke ke dhoma e surprizave. E di se ke kërku djalin para mejet, po me që Shën Valentini e arraun. Kam kërku fëmijë se... Po, e di, e di. Po... Se ne le djon kemi 26 vite bashkë, na mërmalli më parë për fëmijë si për... Për një një tjetëri. Armanda, unë e di... E di që ju keni shumë vite me njëri tjetërin, po ju jeni nga ato dashurit që i duam të gjithë, që pavarësisht se vitet kalojnë, ju e doni njëri tjetërin si ditën e parë, dhe mua më vjen shumë mirë për raportin që keni krijuar dhe mbi gjitha keni ruajtur gjatë gjithë këtyre dekadave. Flok, i ke shumë bukur. Flok, bukur, ma bukur shumë. Ma bukur të asiherë. Nuk e ke majtë përëndimin se si e dopsuar të sa duhet. Si si jam dopsuar. Se më ke thamë, do bëj palestër në Big Brother. Po jam i prita i. Do bëj palestër, akuma, duhet edhe pak. Po nuk jam i shnoshme, është misha me defekt. Mos e ha barkën. Ashtë misha me defekt, nuk e më shnoshme. Mi të janë shumë njërë, të ndjekim. Mateos në alen me pa asi serial tjetër se ku është babi që apo bën babi. Reina kuptohet në ndjeka dhe ajo, në mënyrën e vetë është pak ma heshtun. Mamin e ke shumë mirë, vlaje shumë mirë, familjet janë shumë mirë. Yli dhe gazi... A më të zemë rëzumë. Të shmejtin. Shikot, a lejot... Falë pak, a lejot me fjetë këtu sonte? Ja, nuk lejot. Nuk lejot? Ja, se kam fjetë vetëm. Edhe fansët e tuja, Gjagji Gjullit të ndjekit. Falenderit, falenderit shumë. Të përshëndesit. Edhe unë i du shumë edhe... Mateo thot, mi bënd falja Bardit. Bardit? Bardit. O, Bardit, po. Sa ta shpuc nga Sara, se ka. Ta shi, kjo është një Shën Valentin special, zemra jime. Dhe me thonë se kjo është hera parë që unë edhe ti rrim ka gjatë pa njëri tjetëri. Në kuta? Po, nuk dhe qajën. Ja për erda ma herët se sot kam përmëtu.
E po të shumë, ma e vetëm. Jena ndryshe ne këtu, kena shumë presion. Dhe e kam kërku her pas herë në, në kamera për Mateon, për Renën. Po ty s'desha me të kërku se thash... Thash po vjen, e kuptan se të di edhe të njofë edhe. Kjo është Shën Valentini mëj bukur që kam kaluar në herë, se prise, se kur e pyta herën tjetër, më tha një nga këto spektaklet edhe e fjeta me anë. Falemderit, të falenderoj shumë që ma ke bo këtë surpriz, Ledion. Armanda është dashuria e parë dhe vetë me jetës time, edhe është po them shoku im i jetës me cilën unë ndaj çdo gjë. Nuk marr asnjë vendim pa u konsultuar dhe pa e pyetur sepse kam një besim 100% tek këshillat edhe tek sugjerimet e saj, kështu që edhe e falenderoj shumë. E falenderoj shumë për falenderoj zemrën ime për gjitha. Po ti e meriton zemrën ime. Këto dhe tjera. Armanda, po, ushtu. Si është sjell Julia aty brenda mi? Juli më ka çudit, se më pyesin shoqet e puna ka që urtër, se ti sigur na ke thënë. Ja, se e John Arbri tash i thot pse e ka që urtër. Arbër nuk është e vërtetë, kjo është skenë, është skema. Ja, është domethënë, është na ka befasu paktën. Mu më ka pëlqyer me maturin që ka tregu deri tash, përveç një 2-3 rasteve që Jo, unë e kisha me qënë se... E pak diri unë e kisha me qënë se jemi në Shën Valentine dhe është sjell mirë me gocët e tjera të shtëpisë, për këtë e kisha. A, nuk e vend dyshim fare atë pjesën, jo, e kena të sqarume me gocët. Dëgjo, Ledion, se ta shpjegoj unë këtë. Ha? A, se di ku është fare, dhe më thënë, nuk... Por që, sigurisht, do të zgjohemi kur dalim nga shtëpia dhe... Jo, mu më vjen mirë se paskave si puna ime dhe Arbri, do më thënë, nuk qenë kemi vetëm. Pa tjetër, po ju do një me nëzjerë vetën të shisë, po e me qakë po kuptojnë. Që du, ma energjik, ma të ngullës, ma të gjurëmshëm, edhe pse të thonë je, je i gjurëmshëm, Juli, po ti je a Juli. Ok, Armanda, do duhet të përqafosh edhe një herë, edhe të lësh të kthehet në shtëpi. Edhe të para gjithë dhe të kanë fëtë një? Po, tjetër. Edhe mamë? Po, tjetër. Edhe Marion? Ka morë me manin, mana po mbret. Mana, mirë. Edhe kaqë. Falem në njërë shumë që jërë, që i ke dopsu? Po të shi ditë në po gjumë që të bëjmë. Nuk e zërësojmë do gjumë në nasë. A tri dhe në fëmë? Po mu i të ti, unë ti e dhjë si duhe. Ok, të dojë të kam një në, ha? Shumë. E para herë që i mbarë kompliment për Flok. E para herë njetë. Njetë se që ka nëllë sot. Zemra, vëllë. Ika. Ti e fitus. Falenderit shumë, Armanda. Falenderit shumë që erë dhe aty, rri aty, do vitët marri vlaj madhë. A do me taku njëri, thot? Do me taku njëri? Kush, po këtë të takoj, do të takosh njëri? Jo, kam vetëm dy pytje për dy banor, Egla, që a keme mathjet e burrit tim, edhe meriton që a keme sytë e burrit tim, se merin e kam pytë jashtu, të lutët. More ves, unë kam mathjet për dukra në botë, më njëri, o njëri. Konfirmë. Juli, kthehu të lutët në para se të kthehet në një tragedi dhe kjo. Paqë. Të dua shumë. Vazhdo, e, jepi forca. A, sa bukur, sa bukur. Natën, Armanda. Natën, mirë, falenderoj. Më pëlqeu shumë me këtë pianor në sfond. Ja, ma i erdi për sëri dhe mbi supën a ullet flasën qokolatë dhe këti.